Doreqja e lulzim bashës nga posti i kryetarit Partisë Demokratike, partisë më të madhe në opozitë në Shqipëri, ofron mundësi për bashkimin e kësaj partie, e cila gjendet prej gjysmë viti në krizë dhe është përçar keqazi në dy grupe kundërshtare. Vet Basha e motivoi Doreqjen si një akt për ringjalljen dhe unitetin e demokratëve. Shkaku i krizës, Berisha i përjashtuar si non grata. Kriza në PD u shfaq shtatorin e kaluar, kur Basha, 3 muaj pas rizgjedhjes së tij kryetar, përjashtoi liderin historik të PD-s, Berisha, nga grupi parlamentar i demokratëve për shkak të shpalljes së tij person non grata nga qeveria amerikane për vepra korrupsioni që minojnë demokracinë në Shqipëri. Basha, nga i preferuari Berishës, biri i tij politik, u shndrua brenda natës në rivalin që duhej hequr si i marr peng nga kryeministri Rama. PD-ja u nda në dy grupime kundërshtare, me një antagonizëm që sa erdhi dhe u thellua. Zgjedhjet e parakoshme të pjesëshme lokale në fillim të këtij muaji, më 6 mars, treguan se grupimi Berishës kishte më shumë mbështetje në bazën e demokratëve sesa PD-ja zyrtare e Bashës, e cila nuk fitoi as i bashki. Humbja solli atë që nuk sollën 7 muaj fushat intensive e grupimit Berishës, Doreqjen e Bashës, të cilin grupimi i kryesuar nga Berisha e kishte shkarkuar që në dhjetorin e kaluar në kuvendin kombëtar. Po a mjafton Doreqja e Bashës që PD-ja të bashkohet? Aleksandër Çipa, analist i pavarur në Tiranë, kryetar i Unionit të Gazetarëve të Shqipërisë, e konsideron të pamjaftueshme. Doreqja e Bashës zhvlerëson një hatu të mbështetësve të ish kryeministrit Berisha, që njihet si grupi themelues i PD-s. Po kjo doreqje nuk mjafton për zgjidhjen e krizës së PD-s, përsa kohë pala e ish liderit historik të PD-s, Berisha, qëllimisht nuk nje apo anashkalon zanafillën. Shkakun e krizës, që është përjashtimi nga Basha ish kryeministrit Berisha, nga grupi parlamentarit demokratëve si non grata, thekson për Deutsche Welle Aleksandër Çipa. Dy skenar të mundshëm. Genc Polo, ish deputet dhe ish ministër në qeverinë e PD-s, thot për Deutsche Welle se zhvillimet e pritshme në Partinë Demokratike mund të kenë dy skenar. Skenari optimal është një bashkim i PD-s, i bazuar në vendimet e marra në kuvendin e dhjetorit, por duke marrë parasysh kërkesat e arsyeshme të grupimit të mbështetësve të deritanishëm të Bashës. Skenari negativ është që drejtuesit e lënë nga Basha të frenojnë bashkimin, duke paraqitur kushte të pamundura, jo parimore, të mbajnë vulën dhe logon e PD-s dhe të caktojnë kandidat në zgjedhjet lokale 2023 për të përçarë votën e opozitës, thot për Deutsche Welle Genc Polo. Vendimet e kuvendit të dhjetorit të grupimit të rithemelimit shkarkuan Bashën dhe leadershipin e PD-s, që tani po negocion për bashkim dhe nuk njohin si zanafil të krizës përjashtimin e Berishës nga grupi parlamentari PD-s si non grata. Vet ish kryeministri Berisha ka pohuar që synon rikthimin e tij në kryet PD-s. Po çfarë leadershipi i lypset PD-s? Ringritja e PD-s nis nga bashkimi dy grupimeve dhe vijon me leadershipin e saj të ri, që pritet të zgjidhet në maj. PD-ja e tentoi rinovimin në UDH-je në vitin 2013 me zgjedhjen e Bashës kryetar. Rezultati është ky që kemi parë. Në këtë fazë PD-ja nuk është në qejf për eksperimente. Antarët e saj do të vendosin me votën e tyre. Gjithsesi, këshillat në këtë drejtim janë të mirëpritura, sidomos kur vijnë nga votuesit dashamirës të PD-s. Demokracia shqiptare ka nevojë urgjente për një opozit efektive, e cila luan plotësisht rolin e kontrollit dhe balancës ndaj pushtetit qeveritar. Pa aksionin e ish kryeministrit Berisha nga vjeshta e shkuar, do të ishim me opozitën më moçalore të këtyre 3 dekadave, thot Genc Polo. Baltosi e ndërsjellët, mos veprimi drejtësisë. Situata rëndohet kur kihet parasysh që pas shpalljes person non grata të ish kryeministrit Berisha, Shtetet e Bashkuara të Amerikës deklaruan që nuk do të bashkëpunojnë me PD-në e Shqipërisë nëse ajo do të drejtohet nga Berisha. Në 6 muajt e përçarjes së PD-s të dy grupimeve të kundërshtare, baltosen me akuza të rrëta për korrupsion njëri tjetrin. Baltosja është aspekti më i pakëndshëm i 6 muajve të fundit. Në tërsi, fajsimet janë përgjithshme, pa prova dhe pa substancë, thot Genc Polo. Deri tani, Drejtësia e Re dhe strukturat e posaçme kundër korrupsionit, SPAK, nuk kanë publikuar ndonjë rezultat nga ndonjë hetim potencial për këto akuza. Korrupsioni prej shumë vitesh në Shqipëri është një histori e mbetur pa hetim dhe ndëshkim ligjor. Rastet homologe me Kroacinë, Rumaninë dhe rishtazi me Bullgarinë janë mjaftueshmërisht model për ndjekje nga drejtësia shqiptare, por fatkeqësisht kjo ende nuk ka mbritur tek ne, dhe jo për fajte të tjerëve, por për arsye të përgjegjësisë së pandjerë shqiptare. Drejtësia në Shqipëri, edhe pse ka një status tjetër ligjor që është prej vitit 2016, nuk ka fituar dot kurajon ligjore dhe guximin për të vetëvepruar, kryesisht ndaj qeverisjes së politikanëve që gjenerojnë abuzivisht me tranzicionin alla shqiptar, thot Aleksandër Çipa.